Duke të gjuar djarë janë qanë i cili ishte i skuqë dhe fiste me ironi për Himan, pra për Shqiptarët edhe për temën që kaosën, pra që a i e mbron me aqë pathos dhe asja ndjen fare, bilbilon në emër të Greqisë, të helenizimit në Shqipëri. Unë propozoj që Greqia t'i bëj një boost në progonat Fredisheot. Arjan Çani të shkoj të bëj intervist kur ky do betohet në Strasburg. Live, zonë i lirë, ej, dëgjoni, Greqia, me flamurin, grek të tundi atje, të tundi shqiptata dhe të kasi, bravo Arjani, bravo Fredi. Edhe Skerdi Dhuli, se Dhuli në Greqi, Dhulia i thonë punës, për shërbime që i ka bërë në zdo studio që unë gjiru s'kuq ndaj helenizimit e Himarës, të japin një dekorat janë vatu, si se ka marrë dekorat e dirama, i lirëmeta i përshërbime ndaj vori e piri ndaj Greqi, se kanë t'i duan e bunë e bënë hero, po kjo që unë lotë, dhe shi, do të marrë një gjë, bëjnë i lutëm, se e meritojnë.